Si e shikoni këtë debat, dëshminë e zotit Blanica dhe sipas jush roli i kryetarit të opozitës, sigurisht kryetari i opozitës sot Lulzim Basha në hetimin e luftës së UÇK-s. Keni një koment për këtë debat? Po, natyrisht që po. Unë mendoj që skena politike edhe në Kosovë edhe në Shqipëri do duhet të ishit ma unik, sepse ne shqiptarët në Kosovë në këtë rast në pjesë e ushtarëve të UÇK-s sot janë në burgjet e Hagës. Dhe kjo më bën një më keq edhe unë dhe shumë shqiptarët Kosovës për vetë faktin që është hapë këtë debat një moment jo të favorshëm për shqiptarët e Kosovës. Dhe unë menoj që parti politike, kryeministri dhe të tjere që e në tje duhet të ishin me shqiptarët dhe në Kosovë këto ditë që takohen me figura politike dhe me miqë që i kanë ata në Kosovë, që diskutonin për problemet që i ka Kosova. Unë mendoj që nuk është vetëm zoti Thashi dhe të tjerët problemi i një partije politike, po unë mendoj që ky problem është shumë më i madh se sa kaq. Dhe unë dhe shumë shqiptarë Kosovë rastin që skena politike edhe në Shqipëri edhe në Kosovë jetë ma unike. Ne ta lëmë na Bashën që ajo është merë në punët e veta, sepse unë mendoj që kena probleme shumë më të mëdha. E kemi një zotëri atje që ka shumë antarë të familjes dhromë, dhe ne nuk kërkojmë nga Serbia që këto vrasje të zbardhen, edhe të kërkojmë edhe nga gjykatat që këto vrasje të zbardhen, po ne kërkojmë fajtorët të njëni tjetëri. Dhe unë besoj që këto probleme nuk duhet të ishin sot në skenën tona politike. E kuptoj, ndoshta do ju pyesja, nuk mund të pyesja më pas, po në vite më parë ju keni qënë pjesë e një peticioni prej disa ish komandantësh të UÇK-s, ku ju e përmëndni zotin Basha. Ju kujtohet? Jo, asë njëherë. Unë nuk kam folë, asë për zotin Basha. Jo që keni folur, keni bërë një peticion, keni bërë një peticion. Ka qenë një lajm i botuar në mediat e Tiranës. Dhe unë edhe mund të acitoj me një herë më pas. Ju dhe disa komandantë të tjerë të UÇK-s, ju a lexoj tani me një herë, keni bërë një rezolut gati një protest. Atëherë, e kam hasur, unë po ja lexoj, pastaj nëse është e pavërtet, ma thoni, nuk është asnjë problem, edhe e diskutojmë. Pas arrestimit të 5 lufttarëve të UÇK-s në Kosovë, 4 ditë më parë, disa ish drejtues dhe luftëtarë të UÇK-s kanë nisur një grevurie për të kundërshtuar këto arrestime që sipas tyre janë flagrante. Por ajo që ka bje në sy është fakti se grevistët kanë drejtuar një kërkesë ndaj Euleksit, ku dosjet e hartuara për shokut e tyre i quajnë shpifje dhe sajesa, ndërsa si autor të këtyre dosjeve kanë përmendur ndër të tjera dhe emrat e Lulzim Bashës dhe zonjës Arkita Berisha. I kanë përmendur duke i quajtur quisling madje. Arrestimet në Kosovë të ish luftëtarëve të UÇK-s kanë shkaktuar shumë polemika dhe reagime. Të arrestuar janë shtetasi Sami Lushtaku, Said Jashari, Jahir Demaku, Zeqir Demaku, Hysni Thaçi. Mediat kosovare bëjnë me dije se prokuroria speciale ka ngritur akt akuzë ndaj Sulejman Selimit, ambasadori i Kosovës në Shqipëri, deputet në Kuvendin e Kosovës nga rrethi PDK, Sami Lushtaku, kryetari i komunës së Skënderajt dhe disa personave të tjerë. Dhe më pas ka një deklaratë. Ka dhe një deklaratë të grevistëve. 1/6/2013. Ku është edhe emri juaj? Unë të ashtë që ki nga bëjë vajzoj. Jo, sepse ne kemi qenë të burgosur. Unë nuk e di që ka në nshkru grevistët dhe që ka thonë të tjere. Ju e thatë që disë... Jo, keni bërë një deklaratë, nëse thoni që së është e sakt,
është një dërgjë, po ju keni bërë një peticion. Ai po thotë që nuk është tani, që është shtypje. Ata lexojnë punë, po lexojnë deklaratën. Ata lexojnë një gjë që thotë korrespondenti nga gazeta. Ata lexojnë, ata po lexojnë deklaratën, një sekondë. Ti vetë konfirmove që ky lloj sulmi ka të bëjë me politikën e sotme. Jo, si thotë ai zotëria, i nderuar atje, që thotë unë nuk di gjë. Po mos bëti, të lutam. Ta mbaroj unë atëherë deklaratë e plot e grevizëve. Prishtinë 1, 6, 2013. Cita sjarë, mund t'jetë si thoni ju, s'pa asnjë problem. Jo, ka problem shumë, se nuk mundet po jo, të vësh në pozitat e njëri të jo fare, unë po pyet, po unë rastësisht sot e kam gjetur këtë emrin, e kisha ftuar, duke kërkuar, kam gjetur këtë dhe dua ta pyes. Po sot, edhe ai që lexove ti, se thotë atë. Atëherë, po ta lexoj atëherë? Jo, po ti lexo sa duash, nuk është Sabin Lushtaku që fillon. Atëherë, për shkak të Burgosit së mbrëmshme, ti ish komandant i shtrisë lirimtare të Kosovës, ambasadori i Republikës së Kosovës, kryetari i komunës Skënderajt, Lushtaku dhe të tjerëve, vendosëm të hymë në grev turist për të shprehë protestën tonë kundër kësaj padrejtësie flagrante. Burgosi ish komandantëve është një hetim etj. Unë po shkoj atje ku është ka kohë që përflitet se profili. Çdo thot për një gazetar që citon si fakt fjalin ka kohë që përflitet. Fjala përflitet, e ke parë në fjalor? Ora unë pyeta, a keni dijeni për këtë deklaratë? Deklaratë është. Deklaratë e grevistëve që kanë hyrë në veprim. Ora më dëgjon ti? Jo, nuk të dëgjoj. Po më dëgjon pra. Thua fjalën përflitet, mbaron filmin. Ora sot deklarata që nuk e them unë. E ke parë në fjalor? Po pse s'më lë ta mbaroj fjalën? Dhe të fundit. Po fari, pse nuk më lë ta mbaroj fjalën? Po fjala përflitet, çdo thot. Po mi vrai si ajo çfarë? E sjarojmë. Lutem, a ka mundsi? Po, Lushtaku të dëgjoj. Sepse ka vëllë avokatin që ka qenë këtë procesin që ju qëtë tani, avokatin dhe rëmë të mgashë. Ne kemi qenë të Burgosur, ne nuk kemi pas mundësi që shkrujnë deklarata për askem. Ne emrin tuaj kanë hyrë, ne, për faktin, unë e lexova, për faktin që ju jeni Burgosur, kanë hyrë njerëz në grevurie, të cilët kanë bërë këtë deklaratë. Po. Lutem ta sqarojmë. Po. Emrin dhe i bashkëftetarve të mi është që ne ishëm të Burgosur. Pa. Po, nuk ishëm grevist. Grevist kanë qenë të tjere. Pa. Dhe deklaratën e kanë bërë të tjere. Po, pra, dakor. Ne kemi qenë të Burgosur. Për arrestimin tuaj, po, pra, po. Po, po. Po, nuk ka të bëjt. Asë një komandant i ushtrisë shqiptare të Kosovës nuk ka bërë peticion apo deklaratë për asë kemë në Shqipërinë. E shpjegova dhe lexova qartë. Pra njerëz të cilët në mbështetjet tuaj kanë hyrë në grevurie, prandaj e bëra shpjegimin në fillim fare që sypëlqeu se po të lexoja vetëm deklaratën nuk do kuptoj. Pas arrestimit tuaj megjëherë kanë hyrë njerëz në grevurie dhe kanë bërë këtë deklaratë. Dhe ju pyeta, a keni dijeni për këtë gjë? Jo, unë për herë por realisht domthon jam tash domthon që këtë deklaratën që ti lexove. Unë kam qenë në burg dhe unë nuk e di se këtë deklaratë. Dakor. Unë do dërgoj linku dhe mund ta diskutojmë. Nuk e ka shumë këtë deklaratë në emrin as timin, as Sulejman Selimit. Gashi? Ta dëgjoj Gashin? Është shumë e qartë, Grepa ka qenë në faktikisht sa metra prej zyres time dhe ka qenë një numër jashtëzakonisht i madh i grevistëve që ka qenë grevurie në përkrahje të komandantëve që janë burgosë në atë kohë. I prej tyre ka qenë edhe zoti Sami Lushtaku dhe e thatë që ka qenë edhe general Sulejman Selimi, avokati cilit kam qenë unë. Ajo grevë ka pasë një hunë në Kosovë dhe zoti Lushtaku ju tha që askush prej tyre ushtarëve dhe komandantëve të UÇK-së nuk kanë nënshkruar një peticion të tillë për askem, por grevistët kanë qenë në përkrahje të tyre dhe atë që e kanë nënshkruar ata, ajo është. Kjo është edhe ajo që thash unë, edhe po lexoj paragrafin që kuptoj njerëzit. Ka kohë që përflitet se profili sa lustro, sikurse përzihet vetëm lëndët kundër ish komandantëve të UÇK-s, si ka i kanë përgatitur organet neofashiste të Serbisë, mesajesa edhe të kuislingëve të tyre shqiptarë, ajo që lexova pak më parë, gjëja si ekspert siç ishin Syleviç, Basha, Berisha, Maltezi. Por kjo nuk arsyeton që vetëm atyre lëndëve u jepet prioritet. Ky është paragrafi dhe më pas flasim për gjithë. Sa Lustro për njoftimin e juaj, Sa Lustro ka qenë prokurori i Euleksit që ka bërë akt akuza të rrejshme, të qëllimshme për ta dëmtuar UÇK-n, një prej shënjestrëve ka qenë edhe zoti Sami Lushtaku, edhe Sulejman Selimi dhe të tjerë, dhe me njëherë pas përfundimit të rastit që këtu është quajtur rastin Drenica, ai ka shkuar në Beograd dhe që nga ajo kohë, të thotë për më tepër se 5 vite,
është këshilltar i prokurorisë për krimet të luftës në Beograd. Me gjithë stafin e tij, paramendon ne jo që prej Prishtine, për një periudhë kohore që Salustro ka punuar, është prokuror italian, ka punuar edhe në kohën e Unmikut, edhe në kohën e Eulecit dhe para formimit gjykatës speciale, ai është këshilltari prokurorit të Serbisë për krimet të luftës. Do thotë, është një çështje që kjo gjykatë, me qenë se tema është edhe për gjykatën speciale, ka qenë përgatitur prej sërbëve, prej rusëve dhe autoritetet edhe në Shqipëri kanë ndarë në gras të tyre, sepse unë i kam dokumentin dhe sigurisht që sot nuk do t'i shpalosim dhe besoj që ndoshta do duhej autoritetet e Shqipërisë t'japin spjegime edhe vetë familjes Katuçi, të cilët i kanë maltretuar me vite të tëra prej atyre bastisjeve spektakulare që janë bërë me 5 shkur të vitit 2004 dhe deri më ditën e sotme në nëntor të vitit 2020, kjo familje nuk ka një përgjigje të saktë se si lejun autoritetet e Shqipërisë që të bën bastisje të tilla në të ashtu quajturën shtëpi e verë që është ofenduese, sepse familja Katuçi ende jeton në shtëpinë e njëjtë, do thotë që të bëhen bastisje të tilla, të kërkohen gjëra që kur nuk kanë ekzistuar, të kërkohen gjurmë të gjakut dhe të tjera, pa dienin dhe respektivisht pa leje të organeve përkatëse të Republikës së Shqipërisë. Dhe më në fund, qeveria e zot e kryeministrit Rama në vitin 2012 solli më në fund një ligj dhe për bashkëpunim ndërkombëtar edhe me misionin e Eulecit dhe me misionet dhe me zyrtar të që përgatitnin të Këshillit të Evropës. Dhe të gjitha veprimet që janë bërë para vitit 2012 do duheshin të shpallëshin të paligjshme e jo që të lejohen zyrtar të caktuar të Shqipërisë të votojnë në Këshillin e Evropës për raportin e Dick Martit, i cili raporti Dick Martit gjindet në këtë akt akuze ndaj Hashim Thaçit dhe të tjerë, por na morën qafë dhe me votën e tyre.